Mos u merrni me ta, këto janë shenjat e horoskopit që janë të lindur për të bërë sherr. Luani. Luanët janë shumë të ndjeshëm pasi çdo gjë e marrin personale. Peshorja. Peshorja dëshiron të krijoj debate vetëm e vetëm se nuk ju pëlqen monotonia. Nëse ju thoni e zezë, ata do të thonë e bardhë, vetëm e vetëm për t'ju acaruar sa do pak. Demi. Personat që i përkasin kësaj shenje duan të kenë gjithmonë të drejtë. Sa do të luftoni me ta, vështirë se do t'i ndryshoni mendim. Briciapi. Briciapët mendojnë se janë shumë më të mençur dhe më me përvojë se kushdo tjetër dhe kjo është diçka që i çon shumë lehtë në konflikte me të tjerët.